Partitë politike po bëhen gati për zgjedhjet e 11 dhjetorit duke hartuar lista me kandidatët për deputet, por nuk japin emra. Nga Vëmëro do Pëmëneja theksojnë se po punojnë në përpilimin e listave, ndërsa sipas tyre është herët të përmenden emra. Kjo parti në listën e deputeteve që kishte dorëzuar në KSZ për zgjedhjet e dështuara të prillit si bartës të listave kishte përfshirë Nikola Gruevski, Nikola Popovski, Ilja Dimovski, Nikola Todorov, Antonio Miloshovski dhe Vlatko Gjorgjev. Nga lidhja socialdemokrate thonë se përbohën gati, por nuk duan të komentojnë në lidhje me emërtimin e të pareve në listat zgjedhore. Zëdhënësi i Bashkimit Demokratik për Integrim Bojar Osmani tha se që nga dita e sotme kanë filluar konsultimet se kush do të kryesoj listat në përgjithësi zgjedhore. Ende është herët të flitet për këtë gjë, prej sot kanë filluar konsultimet se kush do të jenë bartës të listave. Nga Partia Demokratike Shqiptare nuk deshën të komentojnë asgjë. Edhe partitë tjera politike theksojnë se kanë nisur përgatitjet për debatet e brendshme lidhur me hartimin e listave për deputet. Analisti Albert Hani shpreh më dyshje se partitë kryesore do të shkojnë me emrat të njëjtë të shumicës së deputetëve të përbërjes së deritanishme. Kjo sipas tij vetëm për shkak të imunitetit. Formacioni i njëjtë, në qoftë se emërohet ose nominohet nga partitë politike, do të ishte një vetvrasje ose një autogol, po sa qërisë për partitë si LSDM-ja dhe BDI-ja. Me qenë se pritet, nga së pari pritet shumë, priten shumë risi nga këta të dy partitë. Ka ndodhur edhe në të kaluarën që funksionar politik të fshehen pas imunitetit të deputetit. Jo vet Ali Ahmeti, jo Gruevski, po kush edhe të ketë qenë i përmendur dhe ka indikcione se ka mundësi të ken pas në një akt kriminogen, besoj se e ndershme do të ishte që ata personat mos ndodhen më në listë. Mosovoni deri më 18 nëntor, Komisioni Shtetëror Zgjedhor duhet t'i bëjë publike listat me emrat të cilat do të kandidojnë për deputet për zgjedhjet e 11 dhjetorit.